Sot po ju prezantojmë me këtë opsion, i cili është një ndër opsionet më të reja të cilat po i trajtojmë për shitje. Bëhet fjalë për një apartament 3+1 të ndodhur në zonën e Vollgës, në katin e dytë me ascensor të një godine, i cili disponon 102 metra katror të brendshme ose 115 metra katror totale. Si shikoni edhe nga video, apartamenti është i mobiluar, i investuar dhe është gati për jetesë dhe shitet në gjendjen siç është në video. Si që thash, prona disponon 115 metra katror totale dhe shitet për një çmim 185.000 euro i negociueshëm për gjithë ju që interesoni për një apartament të tillë të ngjashëm, kate të ulta në zonën e Vollgës, që na keni kërkuar gjithmonë, mos hezitoni të na kontaktoni. Ndiqni videon.